Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në orën nacionale. Sonte pranjush do t'jemi në Malësor Fusha. Mirëmbrëma dhe nga unë Benita Musolli. Policia e Kosovës para një jave ka bërë kontrole në 5 lokacione në veri të Kosovës në kuadër të një aksioni policor që është pjesë e hetimeve mbi rastin e sulmit terrorist në Banjsk. Policia po ashtu ka shkuar për kontrole edhe në vilën e Milan Radojqiq, vilë e cila gjendet në Ujman. Përveç sekuestrimit të materialeve me rëndësi aty që ka bëri buj është edhe luksi i këti kry krimineli. Përderisa policia po bastiste pronat e Radojqiqit të ndërtuara pas lufte, gazetari Unë Vullneti ka vendosur që të vijet në kërkim të banesës së tij para lufte për të parë se a jetonte edhe atëherë me të njëjtin luks. Jemi në Gjakovë pranë gjykatës themelore. Edhe arsia pse jam këtu është një intervistë e Bimit, e cili e tha këtë sen, ndiqeni. Milani, jo veçone, po edhe ajo zonë ku ka jetu, sa është i Lenin Gjakovë. Afër gjykatës ka edhe i banesë, fakt thala ka atë. Për juve që nuk e këdini, krye terroristi Milan Radojqiq ka lindur në Gjakovë. Na jena shumë afër banesës e tina. Kena me shku në këshyrë, qa ka të banesa Milan Radojqiqit. Për ndryshë, sot, policia është duke zhvilluar aksione në veri, në lokacionet ose bizneset ku Milan Radojqiq dyshohet se jetë pronar. Ndëshin i pamet për aksionet të policisë në veri, ndërsa me mu hajdeni të banesa tina. Që kjo është ndërtesa që menohet që është banesa e Milan Radojqiqit. Që të me ndohet që ka lind, na kena me hymë rana, me përvu, ose që ke hymje, ose që e hymja tjetër, njënë që të është. Për ndryshe, du me shku edhe në komun me vetë, që është të registru me që kjo banes? Hajde, me. Milan Radojqiq që njënë e pytyne, për në këti jo që kjo, ta shohim. Përshëndetje, se një një mirë, jam gumeti, gazetari nacionale. E më ka thash që të dikone ka banesin, baba e dina e ka pasë. A më se dini? Sa më se në që mërë që të mërë, kom mërë për se këto kanë banu për parë policia vjetër. Policia vjetër? Po, po. E, që to është e një sfarë bimbë, këj bloki, këj mund një ditë krejtë se këj është kërë policë. Po, e cilë? Po, të kjo është pja vjetër. Që kështë pja vjetër këto? Po, si shumë që kjo është. Okay. E këtu, a ma e të kur i vendu? Unë jam në Qiroj. A në Qiroj, okay. E nuk është, asë është e një lanë të e bobe sina? Ja, Rajko, Radici, jo. Kem të që hyrje, nuk e kërkush. Më thanë që i marë të njën atë pishtu një shpijave. Për me vetë, në këshirë dikush me s'kone info. Ma shumë. Të shkina me një shpi tjetër, vishkina të këshirë banorët për ratë me vetë, a din ku do ka banesin. Po s'pila e mërët kërkush, që të trish shpija i provova. Edhe një herë provoj. Ku je? Kena dhe të zonë, të këmë zonë. Okej, okay, s'pila e mërët kërkosh. Hadë kërshko në albjona të kjo një hyre tjetër, që të jemë rapa. Që kjo ofër ty në. Ba një të me një parësër, dhe një dhe nga dhe i të që. Që të bolë që kjo? A jo që kjo? Jo që të hymë, okej. Okay. Që të të kona? Po e ka pove dhe po. Po ka pove dhe që kërë jam ka të drejt. Ok. Për me vetë për bajnjes, Milani. Po? Do është me i në rrugë të që ka drejtë. Rruga që pjetë. Që kjo mra për sajna? Ok. Jo, që të pjetë. Se këta janë që vendë, asë unë e me martu dhe të që ka drejtë për në vendi. Ok. Mas të një një që asë në rrugë më se. Se që të rrugë Dhe më thonë, ka pas, cilja imi e krek të atë Jam të rri banese një Milan Radojqiqit. Ku e ka pas të? I që të ta ule. Që të të të? Po. Për me? Po. E pëse e ke bleja? Tjali tezës këtë pas. Tjali tezës? Po. Për me? Nëtë për ka pas nëtë, 4 nëtë. 4 nëtë? Po. Jo që të për s'ka s'ka e, si për kafës. Si për kafës? Po, dhe që kafë, pëse që të? Po. Si për kafës. Si për kafës, për si për kafës, dhe po thonë pas për pare, po shqit për eja. Jo, duke të pasoj se ka shqit. Kush? E di shqit. E ka shqit, a? Dhe me, tash janë disa opcione që shpërdo të thojnë. Dikush për më thotë e ka pas, e në qëtë ndërtes. Dikush tjetër për më thotë që e ka pas tjetër ndërtes e në jam rapa. Në mas mjëtë është më shku në komunë, në këshyllë, a e ka hala. Ani, ani. Fanë sa, ali. Hadi shkojmë na pinë një kafe për afër. Ai e pinë një kafe Albian. Ç'është kjo banesë?
Në kojnë a? Jo, po, pa një e ta, një rëcija, pa koha që i ka hërë. Po? Policis. E ka posë popën e policia, qëka? Policis dhe në kongë, të që të kongë manetat atyve. Po? E policia kojnë manetat atyve. Që kemi ka fesh? Ta tërë qabrati. Oke, që të keq kjo, që himja, kua dhe himja ti, dyja që. Ane. E a banujnë të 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 kështu? Në së mëri banujnë? Ata, qërë, ta i ka mbletë. E ka shita? I ka shita ta shkiri, ka shita. A. Ska mbletë, i ka mbletë. Që kjo ordinanse nuk e se folim me doktorin maheret. Me që përshkënë më rrënë. Ta se të do bo pak konfuze, pësat, jo nuk u kanë kjo këto. Asë nuk u kanë që himja tjetër, u kanë e tjetra. Ati se nuk dur kërkosh, në mas mirë të që të sanë, mundit me sharu komuna. Hajde shkona në komunë. E, që ka mujtë më në bëllë, zërë? Po, këtu në adi që kemi në këto evidencë e banjës, adi që kush i kanë po këto kontrata, adi kemi në qëton që t'liber. Okay. Pas vjetët banjësave, se pa para, banjësa finë konform për shkrune. Ta është prej 2 mëndë që jenë hi në etajitet dhe registrohen, ta është prej që të sejne në digitali po. Informatikë. Okay. E ta është qëtu i kemi në dhe shënime që ka propalja, po. Edhe i kemi dasi mas organizatave punuse. Po, ka shumë mëndësi që po, a i s'ka prohesh kërë që? Se ka prohesh, se ka po. Prohesh, se ka prohesh, se ka e, gjithë të një mirë, falim dhejtë shumë, falim shumë mirë. Qaon. Që të nuk është, këna me shku me shumë në urbanizmi, a e ka. Problemi për mdojë këtë është shirit, kërna e ka shqit. Kërna e ka shqit, hajde në. Që për e një lotë sjeni, a e të të rria urbanizmi të këmë qëto? Po. Qëto është ta? Po. Unë jam vëllën e ty ka sëtori nacionalis. Kreta, po vynë të koshë që më vëjtë me gjithë banesën e Milan Radovićićit, ose babes tina, ku e ka pas, të gjykata, për pas gjykatës. Qa ka ndonë me të banesa, o shita, së shita, është dhe në tina, alo. Po shiko që pos, ha? Ja ma, ku koshë se dhe, se dhe, s'ka ku koshë pas, u poshë e dike, dhe që dhek. U konë dhadia, u konë referent për banesa, pa si po s'ka mu. Dhe me thonë, pak e shumë shkët e shqip një asëru situatën. Kër kem kadastrë, kadastrë nuk putin me gjithë amin e tina, përshka që kem kadastrë janë të registru me vetëm ata që i kanë deklaru banisët e tyne. Më më thajnë në altë të titëria urbanizmet, kër e të titëria urbanizmet, ta nuk pedin ku staksesht, e lam një numër, me në kalëzu. Kena me të zanë. E pas vizitës e pronës të cilën ka banuar dekada me parë krye kriminali serb Milan Radojčić, Vullneti shkoi pas përfundimit të aksionit të policisë edhe në vendin e shumë përfolur, villën e tij. Edhe pse nuk pati mundësi të hyjë brenda, ai na sjell pamje të villave tjera më të vogla që gjenden përreth. Jena disa metra larg villës së Milan Radojčićit ku dje policia e Kosovës ka krye pastisje. Ti të bëmë një vërejtje në tunel. Një urë kryesore që është, edhe hyrja edhe një pjesë e villës. Dje nuk mujtë më arë se e më konë në Gjakov, të banisa tina e parë. Banisa tina e parë, kështë në dikon që të leqet montazha, para lufte, kështë në mas lufte, që ka bo. Starting from the bottom, now we're here. Ani, të s'me ka zhu të shka se te i prefani është. Hajde. Normalisht këto dyrë nuk janë me dry më shelën. Por, pak, nëse dua. Se rezisht e kia, kësë është kërgjo. Hajde pëdallim njëne, se pëdallim njërë të kulturume. Sërësisht e kia. Për momentin e të e po që një antimeti policisë është ka delë prej villës. Apo nuk është ka delë, ta shohim. Apo vetëm e posicionu. Nuk dula të blindi. Që të poshtë, hadë e anit, shkuna të këshqit pak. Ere dhe i qiqit, na fa një anë e se një shqiptar, pak nëse ju këna dhe anu. Vesh për shkuna në këshqyrë, mi vetë në pësë është nëjë kosh, edhe pëse sigurinë se pas ke kërka eqë, po hajde. Të përshohëm shpit tjera që janë ndërtu.
Përndryshe që të pëshojmë shumë vila, aqër edhe shkallët poshtë, anit për më shumë i kapë. Qështë të shkallët që i ka përdojnë, Radi Qiqi për me dalë poshtë me u lidhë të vila. Hajde për shkona. Kujdes anit të. Hajde, hajde, shkar pamje. Dhe më të njëra shumë afer vilës. Prej aty vilës, e të poshtë shkallëve, të këpesa njës që e kanë konfisku, e ato që është besohet që ka iko se ka funksionu, kër nuk ka dash me përdojë rrugën, që është prapa tonelit. Pas pa kena me shku prapa tonelit, të këhyrja tjetër. Shumë interesant. Vetëm mënyrë për me shku, për me dalë për balë vilës, është nëse kështë marrë në si varke. Për që kjo varke këka, e mështë, me uri zdi a banë. Pa me që të jeni duke një ndjek, janë vilat e vogla që janë shumë afer vilës Radojqeq, që shpëshen disa për vila, kërkosh në piktyne nuk është të banu këto, disa varka janë këto, pak me të ramanen e zhvila. A është nëjë kosh kësajda, joa. Pak relax mas vastisjes. Kjo ura që përshëni, këto, është njëna për urave kërësore që mund të sanë kalimi nga Gazivota për në tretim të Brënjakut pikës kufitare. Pamja është të mrekullushme, që të anash është tuneli, njënit për të shumëve, që e te kalon rrugën, ndërsa kjo që përshënë këto është hyrja e vilës e Milan Radojqeq. Për momentin, na jena tuk e po që te hyrja është një zyrtar policor. Vila është ende nën bikëshyrin e policisë të Kosovës. Na kena me shku me këshyrë me të nëtu, a muna dhe në një anë tjetër me hi me mërë në pami tjetër të vilës. Për shëndetje, a një lollë, se jene a një mirë. A mundi më afru dhe i këtu, pa jo. Dhe i këtu pjesa këto. Qka se për në lehen policia, për që ti lokacioni, pytjet kërësore që mesin, këto janë, që që bani Milan Radojqeq këtë vilë këto. Sa për ta kalesh tunelin, që e patën pa një tjetër, dhe kalon tunelin, del të pjesa tjetër e vilës. Shikoni që e ka lidhë taman prej tunelit direkt, pishat top. Edhe hem tek hyrja tjetër e vilës, e cila është e blokume bashkë për një autoblindjit e policisë të Kosovës. Hajde shpa ka një që të vishkëshër asfaltin për zotës të ma trash asfaltin në rëdiqi që se sa autostrada tonë. Si që përshqie të është një pëngesë. Na falë nja. Prej këtu mundi me vrejt një pomë tjetër të vilës. Pak një pjesë tjetër. Ndodhi ajo që askush nuk mund të parashikonte. Nejse, askush prej atyre që si kanë kushtuar kur vëmendje zhvillimeve politike në rajon. Milan Radojqeq, kryekrimineli sërbi cili ishte arrestuar këtë javë për përfshirjen e tij në sulmin terrorist të 24 shtatorit në Kosovë, është liruar nga paraburgimi akoma pa i bërë 40 tetor. Ndaj tij janë vendosur disa masa ndëshkuese që në fakt, le të jemi të sinqertë, më shumë duken përgdhelse, por në më shumë rreth politikave të rrezikshme të Serbisë e ndjekim Mirandën. Pas dështimit të agresionit të saj me 24 shtator në Banjsk, Serbia duket se është futur në një konfuzion aq të madh sa po e ka të zorshme edhe që të shtiret më. Çështja e Radojqiqit, por jo vetëm e tij, na tregojnë gjendjen e mjerueshme ku ndodhet politika serbe.
Ju shpërndajni sa më shumë këtë video në mënyrë që sa më shumë njerëz të mësojnë për këtë gjendje të mirueshme të Serbisë për cilën do të flasim në vazhdim. Radoj Qiqi, gjatë ditës së djeshme u arrestua, ose më mirë thënë u ndalua. A e kishte pranuar me anë të një letre se qëndronte prapa aksionit terrorist në Banjsk. Thoshte se veç ai e kishte organizuar e planifikuar, e mori pra krejt përgjegjësinë për vete. Përkundër kësaj, Radoj Qiqi sot u lirua. Gjyqtari refuzoi kërkesën e prokurorisë për paraburgim, refuzoi arsyet dhe i mori thjesht disa masa qesharake si ndalimi i përkohshëm i pasaportës së terroristit dhe ndalimi i hyrjes së tij në Kosovë. Po, çka na thot neve e gjithë kjo? Na thot që Serbia më as nuk po shtiret. Për kohë të gjatë, Serbia shtirej sikur ishte e vend demokratike, sikur i dëgjonte këshillat ndërkombëtare. Tash, pas konfuzionit madh që prodhoi te politika dhe populli serb terrorizmi që e bën në Banjsk, shteti i Serbisë po e ka të zorshme edhe që të aktroj si kur është një shtet normal. Gjithë po e shojmë që nuk është. Presidenti sërb, Aleksandar Vučić, po përdor retorik luft nxitëse ende. Po përdor fjalë si pastrim brutal etnik, njësoj po veprojnë edhe liderët e tjerë politikë, si për shembull kryeministrja Ana Brnabić apo krye diplomati Ivica Dačić. Të gjithë flasim për pogromet, për pretendime tjera të rame që si beson askush. Dhe këto tash më ka një rrezik që duke qenë izoluar, Serbia mund të bëjë diçka të çmendur. Gerald Naus, një analist nga Austria, dje ka publikuar një artikull të titulluar Sulmi i radhës do të vi sigurt. Naus kërkon që retorika e luftnxitëse të merret seriozisht. Çka shkruan ai në një pjesë të shkrimit. Në Bruksel dhe Berlin, disa i panë këto paralajmërime si të egzageruara. Ata shpërfillën atë që politikanët serbe paralajmëruan çdo ditë në mediat e tyre. Ky është mësimi më i rëndësishëm nga dështimi dramatik i diplomacisë ndërkombëtare në Ballkan në fillim të viteve 1990. Nuk ka rëndësi se çka thanë këta politikanë serb në anglisht, por se si i flasin popullit të tyre. Çfarë fushata shbëjnë në media që i kontrollojnë dhe se si sillen. Nëse po e merrni seriozisht atë që politikanët po thonë së fundmi në Beograd, një gjë është e sigurt, një sulm tjetër do të vi. Mësimi që duhet nxjerrur, nëse pogromet shpiken, pason dhuna. Pikrisht për këtë arsye, besojmë se Amerika reagoi ndaj pozicionimit të trupave serbe në kufirin me Kosovën. Në anën tjetër, edhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka qenë i zëshëm në paralajmërimin e një skenari tjetër nga çmenduria e politikës serbe. Në një postim në platformën X, ai u shpreh me këto fjalë: "Në ndërkohë që duhet të kishte hapur një hetim serioz për anëtarët e atij grupi kriminal, lidhjet e tyre me trafikantët e armëve dhe me të tjerë individ apo entitete në Serbi apo gjetk, potencialisht angazhuara në krijimin e një lëvizje të armatosur në veriu në Kosovës, Beogradi me këtë shpallje zije që nuk ka asnjë lidhje me shekullin 21 i fryn si asnjëherë më parë qysh prej vitit 1999 zjarrit të një konflikti të armatosur." Vučić ishte shprehur në CNN se aksioni Banjskës dhe destabilizimi rajonit nuk ishte në interesin e Serbisë. Por, a mund të besohet një pushteti që ka lidhje të pamohueshme me krimin? Serbia është në një moment kritik, nuk mund të ulet më në dy karike, edhe Perëndim edhe Rusi, edhe demokraci edhe autokraci. Për fat të keq, me lëvizjet e fundit, duket se ka vendosur që të shkëputet përgjithmonë prej perëndimit e demokracisë. Dhe ky është një moment kritik, jo vetëm për Kosovën, por për krejt rajonin tonë. Një kompleks banesor i papar drejme tani në Kosovë, po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept prej hoteli me 5 yje, ju ofron një jetë luksoze. Ndiqni në vazhdim.
Fesh shmime shnijësk. Për më shumë shkleto pletushkën, vizito dyqanet ose poroset online. Jësk, jeti skandinave. Fesh shmime shnijësk. Jastëk, 9 euro. Gaming Karik, 50% më lirë. Batanie, 6 euro. Jësk, jeti skandinave. Fesh shmime shnijësk. Kurse 20-50% në të gjitha karigët. Jësk, jeti skandinave. Rreth 10 ditë pas ulmit terrorist në Banjsk të zveçanit nga grupi armatosur sërb, Vullneti vendosi që ta vizitoi sërish vendin e ngjarjes. Fatkeqësisht në objektin e manastirit askush nuk u përgjigj e askush nuk ja hapi derën. Me refuzim të tillë pritën edhe banorët që ai rastisit i takoi në rrugë. Asnjë prej sërbëve lokal nuk pranoi të flasë e të jap komente për ngjarjet e fundit në këtë fshat. Porse, a nuk ju përgjigjen ati pasi që se kuptuan sërbishtën jo shumë të mirë të Vullnetit, apo për shkak që kishin frikë nga pushteti sërb, është një mister që nuk mund ta zgjidhim. Sidoqoftë, materialin e plot nga Banjska e ndjekim në vazhdim. Jemi në shatin Banjska, aty ku një jo maherët, një grup terrorist, që tash më dyshojë që është në mbi 80 persona, kanë tentu, si pas dhe dhanave të qeverisë e Kosovës, me aneksu veriun. Ata ka menu prej kësaj pozite me njës aksionin. Një javë pas nga pishohen forcet e policisë e Kosovës dhe janë ende të këpjesa këtu. Forcet e policisë janë bashku edhe forcet e këforit. Situata për duket e qetë. Nga këna me shku me të ndu me këshirë nëse për në lajmërojë të kësh në manastir, dashtë me vetë, të kanë të manastirit, qësh janë me disponema që pa bëna një javë prapa. Metoda ma e mirë për misira ta është nëse tërkasin. Nga thanë që dikush është të ta. Pëndryshe që të janë porta që i kanë sy grupi terrorist. Nuk vëllem rëtë përkosh. Kjo është një të tërhyrje e manastirit, me qësë atyre nuk u përgjish kërkosh. Qa përshohen, me përshohen që nëse përkushet tjetër, manastiri u bogati për dimen, druti pas kanë qitë, a i pas kanë valu shumë mirë. Përshkona pak, nuk shirën me gjithë në i person, për dushe dhe që kjo është prona, manastirit me veti kanë, a në lejon me him renda. Pa me qenit të këpa janë të vendit të kushit Milan Radovićesh në pamet e publikumen në rete sociale, na jemi të këpjesa tjetër hyrje e manastirit, që nuk përgjej kërkon njeri i gjallë, nuk përshije që tonë. Për ndyshe këpjesa ku është gjithashtu e manastirit, është e mbyllun, është një vetur që të që nuk ka qenë, po dikush që është këtu spesha. Zdravo! Së shkërkosh, pas një macë që të nuk përshon që ka një kush një njëri gjallë. Maci. Banë s'ka njifet edhe përshka këtë ujrave termale që i ka, e ka një banë këto, po që nuk është qelë. Shumë biznesën nuk janë qelë këto. Fshatë e duke të për i qetë, po nuk ka jetë, nuk përshjetë që ka banorë, dikonë. Ništa ne znam, pod jedan, pod dva. Pod dva, okej. Ne. Okej. Znam, izde komentare. Ne, problem to. Problem što ovo ide u televiziju. Televiziju? Razumeš? A, okej. A televizija gleda ti, gleda ovaj, gleda onaj. Kaća? I onaj kaže, a ti? Aha. Ti si pričao, ti? Ja, da. Ne, ne, ja. Ja. I? Problem. Problem. Why problem? Tu je problem, razumeš? Okej, okej. Izvini. Nuk përdo me folj. Që po ikë njëzit të për kamerës? Përke që është shumë frikë e madhe.
Më shkëse, ka të mundi është shumë i thotë, s'po ka në verë vizi njerë. Ullë me pini shtu një kafe turke e për e se tëmë. Për të gjithë ju që keni viza e që planifikoni të udhëtoni këto ditë, na lejoni që njoftoj me opcionin më të mirë të udhëtimit aeror, aeroportin e Kukësit. Për të njoftuar me të gjitha fluturimet dhe shërbimet që kë aeroporti ofron, vizitoni faqen e tyre, www.kuiport.al. Borim Pacolli përsa ishte në Zvicër nuk e la pa vizituar edhe vend takimin kryesor të rinisë aty. Rinora 4. Duke pritur në rendet e gjata e duke diskutuar me të rinjtë shqiptar në Zvicër, videoja e radhës e Borimit na sjell plot momente interesante. Çfarë super rinore more. Po më pëlqen, hera e parë për mua në rinor që erdha najsa, s'po ndoqët keq. Pa. Ska ormi gjithë puna i kojna. A ki ne i kanë me mare komandë. Për biseda po? Jo, për me shtim punë, në Zvicër. Me shtim punë në Zvicër veç me letra, kusha. Qësh je? Mirë ti. Qësh e ki emrin? Ezan. Qësh po ka lënë sonde? Mirë. Shumë. A u knoqe? Shumë. A ke ardhë për Elvanën a për tjetër sen? Jo, për Elvanën. Po, a? Po e me shok pak me net, me knoqe. Me ngu, a të pëlqen Elvanën, soma? Jo, soma. Qka bon kësto, a jeton këto? Qësh? A jeton këto? Po. Qka punën, qka bën? Moler jem. Moler, a? Po. A po baguat punë e molerit? Jo, jo. Mirë, me jetu mirë. So kec, a? Jo. Prej qëllit vend vjen? Sangodhës, e Prizrenit. Prej Prizrenit? Po, i Prizrenit. Ej, respekt. Njerë mu dokë si mistore dhe sa u bon klub mistore, se në dvica shetni, a? Hamburgera, a bu shetni? Mirë, mirë. A po njerëzit untohen klub, tani vinë hojnë këto? Pa, pa. Po punit? Ma voti, po kohë dhe mirë. Sto për shambull kushton që kësë sandwich të? 4 franga. Rizar! Kaltrina! Hajde, private po dhe qëkjo. Tek shyrëm qëka. Opa. Qëto do me dhonë këka pjesa ku po delë shumë të arka. Fitum qasje të arka. Shpo na këshyrë kërkosh bëgjet. Osman. Ku po delë ka? Si e, a je mirë, që po kalën? Së po di a jëmë venin e duhor, unë veç hina që kënej. Që po kalën? Mirë, fam di. Ti je njoni pej bashkë pronarve, a? Jam njoni pej pronarve të rinore s'ka të habi vlitë. Që po ecë? Mirë, mirë. E po është ashtë gjithë që shto të shtune, va? Po, vend taki mirë i njësë shqiptare në Zvicër gjithmonë ishë. Hej, une, për mu ke hera e parë. Hera e parë është në Zvicër, në generalishtu, po në rinor 4, une u fascinova. Për një me dance floorin e pat tja zakënçme. Na në Prishtin be kena problemin kryesor që ketë klobat, po jenë me tavolina në të na ondë. Nuk po ki hapsir me... Na bojmë hapsir edhe për mu taku, edhe me lu, edhe për gjitha. Ku me ditë sot qiftin e keni bo bashkë, jo? Andoj se që 25 vite kemi kontribuna drejtim që... Që 25 vite, pa. Do me thonë, egziston rinora 4. Pa. Elvana Gjata në këshim orë sonte. Sonte është Elvana Gjata. Këtu të na preferojnë gjithë artist, faktikisht pej Kosove, Shqipërie, Macedonie. Elvana, a është e kërkume shumë? Shumë, si gjithmonë. A është e shtrajtit? Po, ta s'fanë të thamë për sa është shtrejtë. Sa ja u mora la ile sonde qërë? Nuk folëm për cifre. nuk je kalëzani këto zane, a? Êshtë e arsyshme. Qëto do është ta me të pytë, a jënë të arsyshëm artistat shqiptarë në raport me, qysh me dhonë, me hokun që ja u japi njerëzve kur vinë këto? Se të na bojnë edhe disa, të na rinorën e qmojnë si partner dhe bashkëpunimet dhe me ndoshtë... Bojnë lëshime, a? Po në lëshime se bashkëpunimi afat gjatë është i nevojshëm edhe për artistat, kështu që mendoj që qmimet i kanë të arsyshme edhe të. Tap, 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 në backstage të rinora hatë njerës, te për po më intereson me ditë qysh do këtë mrena, se dhja i ne edhe jo krejt eksajti qëto, po për mu është hera e parë, nashta për juve tjerve mundët me konë, kur gjëspe, që për edhe raketaqke, pas ka mu kna që Elvana son të të lujtë, raketaqke. Nejse, se pas na. Opa. O, ej. Super. Cozy, këka. Do me thonë që të vinë krejt artistat, e kalojnë kohën sa përgatitën për skena. Koqa rahat, këka. Që pas ka në dhe frizin këto. Qka po për Elvana ma shumë? Korona. Korona, Red Bulla, bira, ej, që po më pëlqen, që e pas kam prodhime vendore. Paja, Osman, qëre bira kërë do këto?
bigger respect, ma shumë t'i du njerëzit e pe la inë shparat, ja? Pat prodhime vendore, kështu që se di neve s'na lejohet këto me morë një sen, se u pika një, po veja i gare. Burimi ky shumpion e ka një shpreje që u ka bo viral TikTok. O, zot, po të veç. A më rinor, o, zot, po mirë. Adre, që do me veqat pasohen. O, ato në gilan që kështë tim punë a lasko. A je i gilani ta? Kamenicës. I Kamenicës. Zero Gjosh. Që kjo pëdohet shumë e madhe qka? Burim, kjo është shampanje, muaj qërto. Po? Vrejt 2.000 franga. 2.000 franga, kushtën që kjo kushtë e përësit? E kam përësit zonë të muzafet, ata janë zonë të mbretrit e mbramjes. Po, a kushtë janë ata? Oshë një tavolin që emrin së mëjmi atë. Zbën më të qekim e burim. A bën me kap njerë me majt? Pa tjetër, pa tjetër. Opa, opa. Që kjo shampanjë, muajt. Kjo shishe kushton 2000 franga, hajde, gëzuar, 2000 franga njerës, po kushtoj ka e pas ka përësi dikosh, mu po më intereson me dit ku ko me shku kjo, shumë reka goti se po tutët më spethej, 2000 franga në fund pusit shkuj, hajde. Kjo përësit e të vesh njerë në mbromje. Vesh njerë, a? Vesh njerë në mbromje dhe ata jëmë bretrit e mbromjes. Elbana, i ki 2 minuta një intervjit shpejt. Hej, që ka që prej meje, s'po voli me ty, me kamerë, më falj. Që ka që prej meje për sonë dhe njerëz, nëse ju pëlqen që a bëj, ju pëlqen kontenti jam, bo ma një follow, Facebook, Burim Pacolli. Hej, Elbana, ke shumë nice sonë të. Ebe, sonë e morëm intervjit, ke menagjeri i vetë. A ty tha, jo, po s'më ke treguar më herët, o vla, unë i kalzova, si të qofë s'mëjtë me morë Elbana, po për ndryshe jena knoqë. Edhe Elbana, unë pëlqej këgja shumë, po menej për këtune që kënojnë playback ke prej matë mira. Hajde thash këthej unë Prishtin. Ky ishte i tër materiali që kishim përgaditur për ju shikues të ndëruar. Për të gjithë të tjerët, që nuk mund nga përcjellin në këtë kohë, mos haroni të nga gjeni në kanalin e Nacionales në YouTube dhe për të gjitha video raportime tjera në faqen tonë, në Nacionale Videos në Facebook. Miru pafshim, nesër mbrëma.